Horoskopi për mua njanar Parashikimi për shenjën e peshqive Si pas horoskopi të janarit të vitit 2023 për peshqit, mund të hasni disa ndryshime ekstreme të humorit. Ka shumë gritje dhe ulljes andjeni si kur jeni në një sharë. Mundoni të jeni fleksibël dhe të shmangni për fundimet e shpeta. Fryre e gjërave jashtë proporcionit mund të shmanget. Me shumë mundësi do të jeni duke menduar shumë këto ditë. Rrethjavës së dytë të muajit kërkoni gjëra për të ndryshuar brenda dhe rreth shtëpisë suaj. Edhe pse dëshironi të bëni ndryshime dhe të bëni një rritë më të barabartë në jetën tuaj, ka ende pak pasiguri për të ardhme në tuaj, gjë që është e natyrshme nëse kujdesini për një gjë në një kohë dhe kujdesini për shdoj qëllim të lirë që duhet. Të jenë të lidhura së bashku. Mos harroni se çdo gjë që bëni dhe thoni ndikon tek ata që janë rreth jush, kështu që jini të vëmendshëm se dikush shikon nga ju dhe mund të jetë duke ju përdorur si model. Ajo që bëni ju mund të udhëheq rrugën e tyre, prandaj ju lutemi mbani në mend këtë. Nëse keni menduar të shisni diçka, atëherë datat 16 dhe 25 janar do të jenë ditë shumë të mira për këtë.